Efekti shëndetësor i pabesueshëm i përqafimeve. Një përqafim i thjesht nga një huaj është i mjaftueshëm për të ndier dhimbjen e vetmisë, por trajtimi i kësaj epidemie të heshtur mund të bëhet me anë të përqafimeve, thon studimet e reja. Megjithatë, studiuesit po ashtu njoftojnë se përqafimet janë në nënkërcënimin e arresës, për shkak se njerëzit janë të zhytur në përdorimin e telefonave të tyre, me të cilët bashkëpunojnë me njëri tjetrin në mënyrë digjitale. Kështu, nëse epidemia e heshtur nuk trajtohet të paktën me anë të përqafimeve, ju jeni të rrezikuar nga sëmundjet e zemrës, kancerit, obezitetit dhe më e keqja nga pirja e 15 cigareve në ditë.